është sekreti i qelsit të, të përputhen. Të përputhen Si kërështë, edhe i suksesit, ë i suksesit. Ka shumë komente për për aty që vin, po ndër ndër komente që më ka bëp po përshtypje mua ka thonë që a lan ekonomi për na mëson ne se si duhet dashuruar, si duhet martuar, për veti është <gjushtë> ja, ja. <gjushtë> <i> pa. <martuar>. Jo, <gjushtë> jo. <gjushtë> nuk e, nuk e, nuk e, mirë, kjo nuk ka, bëj, nuk ka të bëj, nuk ka të bëj se nuk është se ka dhe shumë të martuar që janë divorcuar, janë dar apo për... që jetojnë në marrëdhënie martese jo të bukura, ka që janë dhe të lumtura, nuk ka nuk ka lidhje kjo me eksperiencën time personale. Unë aty nuk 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 shkoj jap eksperiencën time personale. Un jap aty një eksperiencë të të menduarit dhe të të dhënë opinion bi bazën e eksperiencës si me jetësore, për shumë nga libra që ne do flasim këtu, unë kam shkruar për dashurit më të mëdhatë e historisë njerëzimit, do më thënë, nga personajet që kam bërë historinë e botës, dashurit e të shmëndurat të tyre, pasionet, dështimet, dhimbjet, mënyrat se si kam vepruar, ato që i kam bërë në njerë, dashurit i unë basin dhe të rriqen, pasaj të gjenë forësën dhe të rikëthejnë dhe njerë, si rasti Einsteinit, apo rasti Aleksandrit Matë, Katerinës Rusis, shumë personaje botëro Të, që duke studiuar duke një orë dashurit e tyre, edhe pak ndoshta a kam pas talense dhe në retin tim shëqëror. Uhum, uhum. Miqët e mi miqë, gjithmonë kanë kërkuar një farë mënyre, duke që pak naturë, pak dhe më e qetë, pak dhe më e shtruar, kanë, sigur, kanë pas nevoj për fjallën time, dhe kanë pas një stërvitje personale për miqë vetë miqë, që vazhdoj të bëjë sot e kësaj dite. Eh. Te përputhën dë, tash që do filloj me pak më të më shuar. e ke po vetën ajë si konkurentë? <laughs> jo, jo. Jo, sepse... Shiko, kjo është një qështi që unë e kam zhidhur para shumë vite që i kam pasur këto... Te e që unë martesën shantajë? Këto dil, dilema. Jo mart, martesën, jo në, në sensin e dashurisë dhe të bashkjetesës dhe të familjes. Martesën si kontrat si kontrat civile apo fetare për kushe ka. Ajo kontrat, atë kontrat e quaj një farë mënyrë shantarë, sepse kur dy njerëz dashurohen, nuk ka nevoj të ke, të ke një cop letër dhe një deklarat që pasaj duhet të shkojnë gjysheve për të ndarët, fillojnë dëzinë, të zinë e të bërë. Me vendoj që dy njerëz që fse duen mund të rinë shumë mirë bashkë pa pas nevoj as një loj firme. Dhe të nuk jam dakord që firma të detyroj datyr, njerëzit dhe ajo a celebrimi si kontrat civile, ti deturoj njerëzit të qëndrojnë pavarësisht se tani gjërat kanë ndryshuar nuk janë më si dikur domethënë po pra për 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 ne shqiptarët ky është një problem shumë i madh sepse ka raste që femra janë të palumtura që prsonin dhunën e bashkëshortit dhe nuk ndivorcohen dot sepse si lën prindrit e saj, nuk e lën prindrit që ta marrë këtë hap. Edhe raste të tjera shumë që ndonjëherë këto këto përbëjnë një problem shumë të madh. Po jo në sa për sa i përket i martesës, si si lumëturi, si familje, e tjera më rratë. Ke, po më përmene, për ke edhon një, një, mendim të anën pasë asoj që ndodhe me anën dhe të Mendim, po, mendim. Po, qen, që e në diska që ke thonë, nuk bënë me, me, dashurin me përdorë për përfitime? Po, edhe këtë e kam thënë dhe e mendoj.